ti je zhvullnetar, shpesher do të thotë bësh gjërat vogla që bëjnë ndryshime të mëdha. 5 dhjetor i shënon ditën ndërkombëtare të vullnetarizmit. Këtë vit, UNICEF Innovations Lab, Ministria e Rinisë, Kulturës dhe Sportit, si dhe shumë të tjerë, janë duke organizuar eventin më të madh për ta forcuar dhe përmirësuar vullnetarizmin në Kosovë. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit do ta shpallë dhe do ta shpërblej vullnetarin e vitit. 5 vullnetarët tjerë më të mirë do të shpallën dhe shpërblejnë nga UNICEF. 5 grupet fituese të podium do të shpalosin kampanjat e tyre vendisuese. 10 OEC do të promovojnë punën e tyre dhe mundësin për t'ju bashkangjitur ekipet e tyre si vullnetar. Një tendë Kosovo Volunteers do t'jetë për ju që të informoni më shumë për këtë platformë dhe ju do t'keni mundësi që të regjistroheni drejt për drejt në të. Dëshironi të argëtoheni dhe të fitoni shpërblime? Përmes lojës Kahoot, ju do t'i testoni njohuri tuaja lidhur me vullnetarizmin. Me 5 dhjetor, në ora 11, pashkohu me ne dhe bëhu vullnetarë.